Mirë se u rikthyet në Avocon e Mëngjesit. Mirë se erdhe dhe njëherë në pjesën pasardhëse të programit. Sigurisht do vazhdojmë e të qëndrojmë së bashku. Jemi tre ditë që nga e mërkura që merremi diku më pak, diku më shumë, në konvështrim pozitiv, herë në konvështrim negativ, sepse gjithmonë ka dy anë medalja dhe ne gjithmonë duam t'i tregojmë të dy anët e medaljes. Pra po them që jemi duke u marrë me Halloweenin. Halloweeni është këtë të diele, është një festë pagane, një festë e cila është më shumë komerciale se sa festë një filltazi, ku diun fetare, ku diun nga këto gjëra të tjera. Kështu që është interesante sepse njerëzit festojnë dhe mundohen që të përshtaten. Në Shqipëri është futur vonë, besoj nga vitet 2000, as në 90-ën jo. Filluan shumë pak njerëz ose shumë pak biznese, prandaj them unë që është komerciale, shumë pak biznese që filluan të arredonin me gjëra të frikshme, sepse thelbi i kësaj janë shpirtrat, janë gjëra të frikshme. Dhe ndonjëherë habitem kur shoh lepurush të veshur nëpër Tiranë kur janë për Halloween, kam parë, ju betohem që kam parë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në program tani që unë të jem korrekt, se unë bëj dhe gabime. Kristina Petriti, makeup artist. Pa. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjej. Ne ishim takuar më përpara, po unë s'm baja mend. Memoria ime pas Covidit ka një dëmtim të rënd, kështu që ndjes. Dhe Bora, Bora Hasani është modele nga Sony's Angels, nga Sony K. Elson, sigurisht. Faleminderit që je sot këtu. Faleminderit juve. Po flet? Po. Po si po flet? Po, që ke bërë? Se nuk dalohet që po flet? Tani, sigurisht ti ke bërë një proces, do të tregojmë pra praktikisht e kuptuar, do të tregojmë se si mund të bëni maska, se si të bëni maska ose kamuflime apo make-upe të frikshme për këtë event, pra për këtë fest. Ti e ke bërë gjysmën e punës ose shumicën ose po, pak? Po, sepse merrte pak kohë, kështu që të ishim në rregull, vendosa që ta përgatis para prakisht dhe t'ja vendos vajzës. O Bora, ishte e vështirë? Jo. Të bezdish gjë? Jo. Është shumë në rregull. Është shumë okay. Sepse është punuar thjesht me lateks dhe me plastik. Po si me lateks tani? Ma shpjego pak të vendosur të gjën time. Atëherë, lateksi është një likuid i cili në kontakt me ajrin thahet dhe merr trajtën e lëkurës. Okej. Okay. Dhe në momentin që ne e punojmë me shtresa pambuku dhe lateksi, formohet kjo bazë, domethënë. Okej, okay, që është kjo si këtu. Kurse dhëmbët, imitimi dhëmbëve është bërë me tipsat e thonjve që përdorin vajzat për të zgjatur thonjën. Me vërtetë? Jam prerë në formë dhëmbëve dhe jam gjitur. Ja. Kam bërë fix për Halloween. I ka bërë Bora fix për Halloween. Ja, këto që janë që i përdorin ju moj vajza ni dhe zonja ni për këto thonjës, ja, mund t'i vendosni të përdorni si dhëmbë, po të prerë, sigurisht në formë dhëmbë, apo jo. Me që se këtu jemi shumë të limituar nga produktet. E, s'ka, ha? Nuk ka, duhet të kryojmë vetë, pak a shumë. Duhet të kryosh vetë, sepse realisht nuk është se ka shumë produkte, nuk gjinden? Jo, nuk gjinden. Po si a bëni porosit jashtë? Por shumë lateksi. Jashtë të i kryoj kështu vetë. Lateksi jo, mund të gjesh. Mund të gjesh lateksi. Por që të gjesh maska të gatshme në mënyrë për të thjeshtëzuar punën tënde nuk ka. Kështu që duhet të kryosh? Pekor që të kam unë ty. Pa. Kemi bërë pitullat të fshira. Do më thonë, do më thuash pastaj nëse janë okej, i kemi bërë mirë si që i bënë ju korçarët, dhe do i hamë bashkë, se nuk diskutohet. Tani, kjo është një tematikë, apo jo? Pa. Që është e frikshme, si do procedohet, si do vijohet, se do doja të shikoja duke punuar edhe duke biseduar pak. E di që është e vështirë, vetëm të lutem, ki tendencën të më rish pak nga kamera, se e di që do këthesh edhe nuk duha. Po, duhet të këthejmë që të punoj. Këthejmë Borën. Ja. Faleminderit. Për Halloweenin të gjithë zgjedhin, si që theve ti, lepur, kapsh të ndryshme. Por tematika është tjetë vërtet e frikshme, në mënyrë që të heqësh shpirtrat që të afrohen. Prandaj edhe unë zgjodha diçka të frikshme tek Bora. Okej, okay, shumë mirë. Dhe duhet të vazhdoj me pjesën e syve, për të nxjerrë. Do shtohet domethënë pjesa e syve. Unë thjesht kam bërë pjesën nga hunda dhe poshtë. Okej. Okay. Do ta kthej prapë Borën unë pastaj për ta parë tamam, ë? Thjesht do të kemi vetëm procesin, dua ta ndjek procesin e realizimit. Me make-up normal punon? Po, make-up normal dhe bojrat të cilat shkrihen me ujë, që janë për lëkur, pa tjetër. Ok, okay sigurisht, pa tjetër, nuk diskutohet. Shiko, sa kohë bëhet që e bënë të punë? Në fakt, shumë kohë, me veten time, por tek të tjerë tre vite. Tre vite që e bënë. Dhe në Facebookun, pse, nga që po ndryshon emrin, pra ndaj nash fiksuar Facebooku dhe nga marrë një mali, për fjallin Facebook me sa duket, po në Instagramin tënë ka shumë foto dhe shumë video, në të cilat ti tregon procesin e realizimit etj. Dhe ishin shumë të frikshme në fakt. Nëse i kam unë do doja të shikoja, ju lutem, që të krijojmë edhe tamam iden, sepse ndërkohë Kristina po punon, edhe i shikojmë ja.
janë shumë të bukura i kam atje. I shohin shikuesit, çketi vazhdo punën ti. Të frikshme shumë. Gjëra vërtet shumë të bukura dhe punë artistike. Shumë, shumë, shumë të mira. Pata shumë të pikturosh në lëkurën e një njeri. Është të vështirë? Po, sepse në të lajo nuk lëviz diçka, kurse fytyra po. Fytyra po, vërtet, është shumë. Po, mirë tani, fytyra ime sigurisht do dojë shumë, shumë bojë, se është sa 4 herë fytyra e borës. Por, duan shumë bojëra? Po. Si funksionon? Duan, sepse duan shumë materiale, përveç bojës. Boja është me pak të ashtu është fundit, okej, okay, kupaj. Mirë, ja të ke kemi, pra shikojmë pak edhe procesin e realizimit. Mjetet shtesë, veshja, janë kurorat, janë aksesorët, të gjitha që e plotësojnë, të gjithë lukur. Me lateksin, është e vështirë të punosh, por shumë si që ke punuar ti këtu me pjesën e gojës? Është, sepse thajet shumë shpejt, dhe duhet të punosh shpejt. Duhet të punosh me njëherë, dhe duhet të jesh këshu gjatë gjithë kohës në punë. Mbulove borën fare, ti punon edhe në televizion, ti di këto rregullat tona. Dhe për shaka. Shumë e bukur. Të kërkojnë shpesh nga këto make-up-rat dhe dua të di vetëm për Halloween të kërkojnë apo të kërkojnë edhe për eventet e tjera? Se njërës të maskohen, për shumë nga në karnavalet. Po, për photoshooting të ndryshma. Edhe për photoshooting? Po, sepse së është gjithmonë që se duhet të bësh vetëm gjëra të frikshme, mund të bësh gjëra kreative. Jo, pra dhe për them. Artistike, po. Për shembull, do më thuash ndonjë artist, ndonjë njerëz të njohur që të ka kërkuar make-upin apo do më thuash të bëj dëruash konfidencën, ha tani më thuaj. Nevina për shembull. Nevina shtylla. Po. Okej. Okay. Shumë mirë. E mirë është ajo vajza, e mirë. Okej, okay, tani do të. Po dhe këti nga ABC-ja të kërkojmë ndonjëherë kështu, se jo vetëm andej nga Kashari. Patjetër. Shohim ndërkohë në ekran disa prej punëve të tua. Po. Dhe janë vërtet shumë impresionuese. Dhe shumë të veçanta. Bora, është hera e parë që bësh shumë me këto make-up-rat shumë të frikshme, apo e ke këshu të është bërë? Jo, është hera e parë. Hera e disatë. Po, pse këshu ke dëshirë të bësh shumë e frikshme, apo se njëtin reali e bukurosh e thua, hajtë të androj njëherë? Jo, në fakt, e kam në karakteri, e më këshu si e gërë. Ashtu? E, po, mirë pafshim, pra, për argohem. Tani çfarë je duke i bërë? Thjesht jam duke lidhur pjesën e syve me pjesën. Bora, më fal, do të trotulloj her pas here kështu. Nën kam dashur të krijoj një pjesë të frikshme. Mistike, po. Mistike, okay, kuptoj. Pra nuk është se ka ndonjë jo. Po për frymëzim, sepse sigurisht arti ka frymëzimin po. Në mes. Edhe make-up-i është art më vete. Ku frymëzohesh? Më thon në për literaturë apo në për filma apo në për sigurisht që po, sepse lexoj shumë. Në vërtetë? Po. Por që të frikshmi lexon prapë? Jo. Ja. Çfarë lexoj? Roman, tam qafsh mua. Edhe filozofi. Filozofi pse? No. Make-up artiste dhe filozofiste, apo filozofe, si quhet, filozofiste. Dhe për shaka. Po, edhe aty frymëzohem, edhe në video të ndryshme që shoh, ose filma të frikshëm. Okej. Okay. Më shumë meshkujt apo femrat bëhen për femra. Halloween? Për Halloween tani më kemi të dyja palët. Pa. Domethënë nga kërkesat që ti ke, që të vinë ty, çka ke parë më shumë? Janë kam janë fëmijët më shumë. Fëmijët, ha? Tani ka shumë njerëz që mendojnë që përfshirë këtu edhe një nga ftuarit e mi që e kisha këtë javë, që debatuam në studio, që mendojnë që kjo është një gjë që i dëmton fëmijët. Festa Halloweenit. Po. Ti i bën shumë të frikshëm apo e zbuti çik tek fëmijët? Tek fëmijët qëndrojmë tek kafshët. Tek kafshët, ha? E po mirë. E po është e zbutur pra. Shikojnë sa mirë e ka realizuar. Një goje frikshme. Shko pak lehtë të lutin. Ka ndonjë tendencë këtë vit, Kristina? Për këto maskimet, sepse mua më thanë, nuk e di se sa e vërtet është, që këto stilet e Squid Game-it, me këto maskat, me këto gjërat, janë bërë shumë trend. Po. Janë, a? Ato në nxirin e jashtë loje, sepse nuk duhet praktikisht pare me ka. Duhet thjesht një mask. Po. Dhe kaq. Shkollarët. Sa e bukur, edhe kjo që shikoj në foto, unë shumë e bukur. Sa kohë të ha një make-up? Dikute, 3 orë. 3 orë i do, po, sa kohë... Të punosh me detaje. Me detaje. Sa kohë ke që e ke përfunduar këtë pjesën e parti? Të desh një orë, se më duket ke ardhur këtu, ke përunuar e tjera e tjera, po? Dikute, një qerek ore për ta montuar, sepse kisha përgatitur që në shtëpi. Për ta pasur më të lehtë, pra dhe... Ku
kush e di si janë duke na thonë mamat që janë duke na ndjekur në këto momente, po nuk e kuptoj gjallë. Pse duhen bërë kaq të frikshme, kaq të shëmtuara? Sepse ky është qëllimi i Halloweenit. Ne pra, nuk ka asgjë. Është shumë e thjeshtë. Thjesht po punoj me drithije. Me drithije tani, ha? Po. A duhet kombinuar pasaj sigurisht edhe veshja, kam përshtypjen, apo jo? Po, tjetër veshja, thash aksesorë të ndryshëm, kurora ose... Për shembull, kësaj maske që duke bërë, çfarë mund të shkonte? Hajde, fantazojmë pak. Një kuror me kafka ndoshta të ndryshme dhe ngjitura? Më pëlqen. Një fustan i zi. Dhe fustan i zi, më fal, nuk diskutohet. Fustan i zi, por... E këthem pak o... Ja. Është duke punuar tani Kristina me detajet, dhe do të realizojmë këtë. Nuk e di nëse do na dali koha për të përfunduar. Jo, kjo po përfundon apo jo? Po, po, po. Okej. Po thash të më bënte mua një pal brir. Do thoni ju pse brir Alban? Po, hë pra. Të bëhem një viç i vërtet. Të mos më mungojnë edhe brirët. Ti në botën e make-up artist si e futur? Ka qenë një pasion apo ka qenë një nevojë? Pasion, gjithmonë. Gjithmonë pasion, o? Pasaj pasionin e ktheve në nevojë, në profesion, sigurisht. Kur ndërthurem të dyja bashkë, është akoma më mirë. Kur e kalon stadin e një... Ka njerëz, po ta bëj ndryshe pyetjen, ka njerëz të cilët nuk e bëjnë ndonjë diferencë midis një make-up artiste dhe një, ku diun, trukuesje në parukeri. Domthonë, si është kjo ndarja? Tani më thuaj, nuk dua të vë në sikletë, o? Jo, s'ka gjë. Unë mendoj se ndarja duhet të ekzistojë midis make-up artistëve normal dhe atyre që merren me efekte speciale. Okej. Okay. Sepse në përgjithësi make-upi mund të jetë dasmash, evente të tjera, mbrëmjesh. Zonja që lyhen për evente. Kurse efekte speciale pastaj është tjetër gjë. Ky është efekt special. Ky është efekt special, po. Okej. Okay. Mendoj se duhet të ndikoj pak. Ka goca të cilat janë, domethënë, ose edhe çuna çanë, që merren me këto efekte speciale në Shqipëri të tjera? Mendoj se janë shumë pak. Janë shumë po pak. Ka, po. Po çanë, s'kemi nevojë për efekte speciale, ne kemi në jetën e përditshme efekte speciale. Çi duam? Normali që ka pak. Doni gjëra horror, horror për ditë në rrugët e Tiranës, dhe jo vetëm. Doni gjëra të frikshme, i futi tërmet një të shkundur në pikë të sabaut sot edhe jemi shumë mirë. He, bora, mos qesh, se nuk të shkon me këtë maskën të qeshesh. Le që zdalosh njërë kur qesha, kur fleti, thash, fleti ti mi gocë? Mo dha unë po flasë, dërko që nuk duke. Zgjë. Okej. Okay. Është shumë e bukur, prit tani, po kjo këtu? Lateksi. Po. Ja, rishikoj e pak edhe lateksin. Okej, okay, se pjesën poshtë do të ambushim të gjithme të zezë, kështu që nuk do duke. Ah, të qafa? Po. Okej, okay, super. Ue, sa bukur. Unë kam përshtypjen që kreativiteti në maskat të tila është shumë i rëndësishëm në për eventet të tila, në për rastet të tila, mendoj unë. Po, pa tjetër. Se, okej, okay, mund të... Dhe gjithë mund të zgjedhë një maskë, por që të bësh një transformim. Po, kjo është transformim i cilë. Po. Dhe i frikshëm, se nuk mjafton vetëm make-up, mua më pëlqeu shumë dhe prandaj unë kërkova të kisha në program, pa. Sepse kjo punimi me lateksin është shumë i veçantë dhe nuk është normal, se okej, okay, çdo kush mund të bëjë ca gjëra, të bëjë një merimang, e bëra unë djem bibi Scott, imagjinoje domethënë, më doli çik çik kështu si kamuflazh, po nejse çik si ka. Po mund ta bësh në fytyrën tënde diçka një vizatim e tjerë e tjerë, po të bësh make-up të till. Po. Fix të frikshëm. Shpak më vështirë. Ashtu, sigurisht. Po sigurisht, prandaj e këtu, për më treguar. Bora, si po ndihesh? Shumë mirë. Si Mona Lisa? Jo. Si Mona Lisa për balë Da Vinci-t? Qishtë e qërë Mona Lisa kështu? Si që kanë bërë borën? Bora, ti e modele, ha? Po. Sa vite u bënë, Bora? Apo tani je futur? Tani e futur. Tani e futur, ha? Po. Oke, okay, shumë mirë. Sonin është fantastik, kështu që... Zgjedhje e dur. Dhe gjakun që është... Kemi dhe gjak? Po. Okej, okay, hanjer. Tani, kjo gjaku qa është? Është gjak prej vërteti? Kemi vrar njëri? Jo. Është falco. Është gjak falco. Okej. Okay. Fake blood. O, më duket... Ka këtu, a? A mund të ketë? Po, okay. Po, po, po. E mora vesh edhe se ku, po nuk e them për efekt reklame. Bora.
Ja tani. Si ju duket Bora? Dhëmbët me gjak? Shumë e bukur. Kjo që ka më, si më i lëngë shumë, kjo loka. Pa. Gjak për vërteti, do më thënë, për vërteti. Mosu të merroni, thjesht është... Okej, okay, mendoj si mjafto. Të mërshme, sa e frikshme u bë. Përfundove? Po, thjesht duhet të mendoj të bëj pak qërpik. Një qërpikët? Që mos të tërnoj me pjesën tjetër. Ti bëjmë edhe qërpikët tani. Dhe shkonin edhe një palë, themon. Gjithmonë, por nuk të ta bëjmë, se sigurisht është gjikë proces pak më gjatë. Lente. Lente të bardha. Lente të bardha. I fusë dhe i palë lente të bardha, more shokët e mi, edhe pastaj laftaris një lagjen. Prit, e kemi në regullë Ermal? Ok, atër. Shikoni transformimin e Borës nga duart e arta të Kristinës që kemi sot tëftuar, make-up artistes, e cila bën eventet të tila, e cila bën, pa diskutim, bun të tila artistiket që janë në transformim edhe me plastikën. Bora Hame, si po ndihesh? Shumë mirë. Një vampir i vërtet? Që po ka ngurë njërës? Bora e ka gojën aty, nuk ja kemi shkullur, thjesht e ka reguluar aq mirë Kristina, sa vërtet duket shumë originale. Jam shumë impresionuar, të lumshin duart. Faleminderit. Dhe për shumë pak kohë, domethënë shumicën, okay, kjo pjesa këtu që duhet. Kishte ngjitur pjesa e masës së gojës. Pastaj gjithë make-upin e ke bërë këtu në kohë reale dhe nuk është aq. Po, ka nevojë për shumë më shumë detaje, por shembull, patjetër drithije duhet të jenë më të theksuara pjesa e bardh, kafe duhet të vinë duke u shkrirë bashkë. Po mirë, tani ne jemi në efekt me efekt televiziv, sigurisht është koha tani ato brirë do më bësh ti mua? Po patjetër. Kam edhe sa minuta kam? 1 minutë, 2 minutë, prit të dal këtej. Okej. Okay. Do më thërë, regjia do më thërë se ku bëjnë nga këto lëvizjet e pakontrolluara, a ti si për tasin, ku po shkon? Thjesht janë dy brirë të vogla si për vetullave. Si për vetullave. Këtu. Letë më bëhen brirët. Ja, më i bora. Më bëhen dhe mua më i bora me brirë. Ti me dhëmë dhe mu me brirë. Të shkojnë. Okej. Vetëm një sekond. Mi? Te e si të mund? Ja. Hidhe një sy borës, hidhe një, sa të më bëj brirët mua. Hidhe një sy borës, punës që është bërë për ta transformuar borën. Pse si hidhe një sy borës juve? Që keni me borën, borë është bërë e bukur? Ja. Duket. Të janë brirët e mi. Ja, bora ku është, e frikshme, shumë e frikshme, komplimentoj shumë pun impresionuese, me thënë të drejtën. Dhe unë me brirët e mi. Ja, pëse më vjen, mund t'jem edhe djallush, pëse më vjen t'jem si këshu si vich. Mund t'jem edhe djallush, këshu që... Sigurisht që funksionon. Shikom, faleminderit shumë që ishe sot në program. Faleminderit ju për ftesën. Dhe faleminderit realisht që erdhe, që bëre këtë punë të mrekullueshme, shumë të bukur. Bora, faleminderit. Faleminderit juve. Dhe kënaqësi që u njohëm me Borën, se me ty njihemi, dhe të falë atyre gocave të tjera atje ku punon ti, se ku s'ka rëndësi. Kështu që faleminderit që ishe dhe realisht punë shumë të bukura. Faleminderit shumë. Okej, ju kemi dhënë një propozim fare të vogël dhe modest për të modest. Brirët e mi janë modeste të vogël, që ju bënë për 30 sekonda, por ama, puna që ju patë tek modelja jonë, realisht është shumë impresionuese, dhe është një punë e bukur, ma të potalë këtej, që t'ja afrohen Borës, shikojeni, si është transformuar Bora, totalisht punuar me make-up, punuar me latex, punuar me thonjë të cilët janë për në formë dhëmbësh, dhe rezultati i frikshëm është ky që shikoni në ekran.
Nëse s'doni të friksoni, mos festoni Halloweenin, nuk ka rëndësi. Ama nëse doni të festoni Halloweenin, një mask e tillë realisht do ju shkonte shumë. Kështu që faleminderit që na keni ndjekur në këtë pjesë programit. Reklama, rikthehemi pas pak për të vijuar me pjesën e mbetur të ABC së mëngjesit. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.